18 në lagjen e re 5 maj. Këto i bëto lidhe me energji, lidhe me ujë, apo keni akoma? Në procedurë të agresu, dhe lidhe në të një fare me energji. Dhe pas ta keni kolaudimin dhe... Kolaudimin e certifikatën e përdorim. Që normalisht duhet të kamin për vitit të rigjit histori. Për tja përcjell më pas ASHK-s, për bërë dhe certifikatën finale, si pas shumë. Super. Godina 18 e cila ndodhe pas nesh, në tërsi janë në përfundim 102 apartamente, të cilat kanë mbetur detajet vogla, si lidhja me energji dhe gjithë procedurat administrative në përfundim të një objekti. Sigurisht lidhja me infrastrukturën e jashtme është në përfundim dhe thuajse e kryer dhe bëhet gati shumë shpejt edhe për hyrjen e banorëve. Këtu flet vetë pamja, po ashtu edhe puna që po bëhet dita ditës. Kjo është një lagje e cila po ndryshon tërësisht nga fillimi, dhe së shpeti do jetë një ndër lagjet më të bukura të Tiranës. Aktualisht këtu janë akomoduar rreth 200 familje të prekura nga tërmeti, të cilat kanë gati një vit e gjysmë që banojnë në këto banesa të reja. Përfundimi një tjetër godine, siç është godina 18, është një lajm shumë i mirë për gjithë familjet të cilat janë në pritje për t'u akomoduar. Kur kemi ardhur në fillim në këtë lagje, investimi kryesor ka qenë shkolla Ardian Klosi që i shohim cepin këtu në sfond. Pastaj kishim çerdhen e qendrës sociale Nën Tereza, aty ku kemi edhe vaktet, aty ku kemi edhe mencën, dhe gjithë hapësira tjetër ishte komplet informale dhe ishte ajo fjala pejorative kur dikush ofendoi, thuaj je nga Bregu Lumit ose vjen nga Bregu Lumit sepse konsideroi pjesa më e prapambetur e Tiranës. Ku shikon se si ka lulzuar jeta në çdo balkon, për shkojat pallatin aty në të djathtë, e se si dikush është duke rritë edhe palma në balkon. Tjerët kanë nderur rrobat, kanë vënë një grill për hijen, ku shikon se si lulzon jeta, dikush po pi kafen e mëngjesit, kupton që në fakt nuk kemi ndërtuar vetëm llaçe tulla, kemi ndërtuar komunitet. Dhe diferenca mes një ndërtese dhe një komuniteti është ndërtesa s'ka jetë, kurse komuniteti ka jetë, komuniteti zhvillohet, komuniteti ndërvepron. Ndaj dhe vërtet sot them që kemi ndërtuar një komunitet, jo vetëm një kompleks me ndërtesa. Kjo ndërtese 18 do të jetë në fakt kryesisht për personat që janë shpronësuar, pra s'po i hy arsyetimit, po për çështje të ndryshme gjatë viteve 90, pushtuar gjithë Bregu Lumit, secili marr një tokë, pastaj qeveria e Tiranës vendosi me drejtë që të legalizohet i fusin treg dhe tashmë që janë treg, atëherë do të kompensohen me metra katror, ashtu siç janë dhe ligjet e këtij vendi, kështu që parimi ka qenë të bëjmë vetëm der dhe jo që der, pra të bëjmë vetëm punë të mira, pa i dhënë kosto askujt, as atyre që ju prish shtëpia nga tërmeti, as atyre që ju zhvillua prona për ndërtimin e tërmetit. Kështu që besoj që dhe banorët që kanë pasur shtëpi informale këtu do të marrin diçka që është shumë më dinjitoze, me parking në toksor dhe praktikisht nuk kemi më një favela, një bidonvil që ishte komplet jashtë logjikës urbanizimit dhe të higjienës, po sot kemi një ambient të jashtëzakonshëm. Sigurisht që ky do të vazhdojë të jetë një kantier ndërtimi, pra ne do të vazhdojmë zjerohemi në pjesën e 1-4, por më vjen mirë që për rreth 200 familje të tërmetit është zgjidhur halli i shtëpisë dhe një strehe shumë herë më dinjitoze mbi kokë. Kush banonte në ato shtëpi të ndërtuara me punë vullnetare dhe me mjete rrethanore, se edhe nga ana e cilësisë së materialeve në ndërtimet e viteve 70-80 mund të konsiderohej më shumë rrethanore sesa cilësore. Një shtëpi të tillë nuk do ta merrte dot kurrë. Se nuk do arrinte kurrë dot të shiste apo të kapitalizonte diçka të amortizuar që ishte vetëm një tërmet larg. Kështu që në këtë sens, për familjet që u dëmtuan dhe kanë marrë ultra shtëpi moderne të projektit të Stefano Boerit, Riverside, për Bregu i Lumit, unë besoj që vërtet ka qenë një fat, pra fatkeqësia u kthye në një fat. Tashti besoj që dhe për ata që ndoshta menduan që duke zgjidhur problemet e tërmetit, po ju shkaktonim atyre një problem, kur mendoj se si këtu kanë qenë gjitha me azbest dhe me eternit, edhe se si pjesa më e madhe çatine kishte me qese dhe me plasmas, dhe kur mendoj që s'kishte asnjë kanalizim dhe gjithë ujrat e zeza, madje kur fryi lumi në vitet tona të para, para se të bëhej projekti i lumit, praktikisht notoi në fekale, sot jemi dita me natën. Edhe besoj që tani që kemi ambientet, do të fillojmë shumë shpejt para vitit të ri me shortin dhe pastaj do të duhet shqetësohemi edhe për administrimin. Fakti që këto pallate mirëmbahen, do thotë që bashkia ka caktuar një administrator, por nuk ka nevojë të jetë kështu. Nëse banorët vet si asamble caktojnë administratorin e tyre, menaxhojnë dhe parkingun e tyre, atëherë ja ku kemi një lagje ku secili mund të shkojë dhe mund të shëtisë dhe mund të lëvizë, të gjithë makinat janë në tokë si poshtë pallatit respektiv. Dhe në fakt kjo ka qenë ideja e qytetit 10 minutësh ose 15 minutësh. Ja ku shkolla, këtu përballë është çerdhja, këtu është lulishtja, dyqani do të kenë ose
furrën e bukës ose farmacin ose një kafe ose fruta perime, jeta ndodh në sipërfaqe, makinat në tokë dhe vetëm kur na duhet raste të ralla për t'u larguar nga lagja, mund të përdori makinën. Kështu që ideja ka qenë fenomenale e Stefano Boerit, ka qenë fenomenale edhe puna e gjithë grupeve që kanë punuar këtu. E kuptoj që kanë qenë kot paparashikueshme. Kemi pas qershor korrik më shumë fshisë sa kemi pas në dimër. Megjithatë, siç ishte premtimi para vitit 30 ta mbyllim këtë histori dhe pastaj fokusin do ta kemi në kombinat. Aty kanë mbaruar edhe 10 godina, kështu që aty do të fillojmë futjen e banorëve edhe për gjithë banorët e kombinatit, të cilët u vonuan prej partive politike që për një votë ose dy vota spekulantësh mbanin peng një zhvillim të tërë, besoj që është një leksion i madh. Ja ku jemi dhe pas zgjedhjeve. Ata që bënin propagandë dhe bënin mbjellje të urrejtjes mes njerëzve dhe mbjellje të mosbesimit ndaj shtetit, qeverisë. Kemi ndjekur në këto minuta kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Veliaj, pak publicitet tani, do takohemi bashkë në edicionin informativ të orës 13:30.